Nesër jam konë për vetë jam konë. E thash, hajta është ta bëj tash një paraqitje t'ju kallëzoj këtyne shqiptarëve që nuk ka hiri xheneti. Edhe unë nuk jam marrë me prej Bashkisë Islame u largova, unë vetë me vetë iniciativë në vitin 1995, po megjithatë ju kum ndihmu se shok, koleg, do të likurat e kurbanit vakum dhonë, nej sadaka, nej zeqat, përsëri vakum dhonë, se ne jemi njerëz mbi të gjitha. Ku ne keni dhënë zeqat? Bashkisë Islame. Ju ndihmu se unë e di se tash unë po tregoj motivet tona janë kanjëherë të mira. Po nuk e dim se me motivet e mira i bëjmë dëm kauzës. Ata e kupton se ne si kemi pa këto sene. Edhe unë dola fola për kriptomoneda, për blockchain. Ki e di çka do të thonë blockchaini, çka do të thonë hashreti, e kupton edhe general të Bizantit, edhe transferin e legve. Ki e kupton qëndrimi se është që në ka marrë me ato punë. Edhe unë e shova kamerën në Facebook, fola në lidhje me këtë. Kur i shoh hoxhallar të parë kanë dalë haram. Po thash të se marrin vesh këtë punë. Nuk e din. Thash zëm. Kur ndodhe kjo? Kjo bu arsye që nisi debatin. Po 2017 ka qenë. Edhe unë atje poshtë është Marioti, hoteli, shkoj bajsha xhem, ushtrimet e mia ditore. Nesër unë jam konë për vetë jam konë. E thash hajta është ta bëj tash një paraqitje t'ju kallëzoj këtyne shqiptarëve që nuk ka hiri xheneti. Se edhe njerë? Hyri. Hyria, din që hyria të xhenetit. Po. Prezin anina njerëz. Do majta 17 hyria. Është, kada, edhe unë hinja thash në Kur'an nuk ka. Do më thonë e bona një video të shkurt, edhe shkova masanin atje në me ushtru, kur u ktheva, kur vin Facebook, kur e shoh, i ka kalu 50.000 shikime. Edhe unë ona tham, te pas kanë qef këtë punë. Tash kam i lanë krejt këto, kam më marrë ekskluzivisht me u tregu se ju kanë mashtru hoxhallar.